Përshëndetje, unë jam Fon Ilia. Në këtë video do të flas për vetmin, sidomos për vetmin e të rinjve. Asnjë njeri nuk do që të jetë vetëm dhe shpesh ne mërzitemi kur mbetemi vetëm dhe kjo ndihet sidomos të prenteve, të shtunave, të djelave mbrëma kur gjithë shokët tan kanë dalë për të argëtuar dhe ne nuk kemi me ta. Ose ne mërzitemi kur nuk na marrin në telefon, nuk na dërgojnë mesazhe dhe kjo përsëri na mërzit dhe na krijon një gjendje të padëshirueshme. Por cili është realiteti? Realiteti është i tillë që nuk më jep asnjë garanci edhe nëse unë ndodhem pranë një grupi miqsh dhe shokësh, nuk më jep garanci që unë do të ndihem mirë. Ashtu që nuk jep garanci dhe tjetrit kur vjen me mua për të ndonjë që ai do të ndihet mirë. Dhe kjo më krijon një problematik dhe unë nuk mund të gjej rrugë dalje nga kjo vetmi që më rrethon çdo ditë. Një faktor tjetër është dhe pozicionimi im në shoqëri. Shpeshherë unë ndihem viktim kur ndodhem në një grup dhe aty bëhen 3, 4 apo 5 veta dhe ata kryojnë alianca mes tyre, qeshin, gëzojnë, flasin, ndërojnë mendime, ndërsa unë ri i tërhequr dhe ndihem si viktim e pa merituar e kësaj shoqërie që ndodhemi aty pranë. Në të vërtet, mua nuk më intereson fare se çfarë thuhet aty. Nuk dua të di fare për batutat që jedi njëri tjetrit për fjalët që thonë, sepse ndihem i pareatur aty brenda dhe ndonjëherë hedh në një batut për të treguar që jam dhe unë këtu brenda, por ajo nuk ngrëpesh mes atyre bisedave që thonë të tjerët, dhe gjithmonë ndihem i pakëndshëm mes tyre. Sepse shpeshherë kur unë dal, e di që nuk doja kaloj mirë. Sepse që të kaloj mirë, duhet të kem një energji të brëndshme që t'ja u jap të tjerëve. Dhe këtë energji duhet ta shpërndaj të tjerët. Por zakonisht nuk e kam këtë energji dhe filloj dhe shtrukem në veten time dhe kjo më bën atë që thash pak më parë, të parehatuar brenda vetes time, sepse duhet të kem diçka ekstroverte që të dal jashtë dhe t'ja u jap të tjerëve. Shumica jon jemi introvert dhe i mbajmë të gjitha ato që kemi brenda vetes tonë, duke mos dashur t'ja japim të tjerëve, sepse mendojmë që kërkush nuk do të çajë kokën për ne dhe të di për hallet tona. Dhe kemi një zgjidhje. Ne qëndrojmë në shtëpi dhe ndihemi më mirë aty se sa të dalim jashtë dhe të dëgjojmë dhe kokçarjet e shokve apo të shoqërisë. Që të bëjmë interesant në grupin ton shoqëror, duhet jemi ekstrovert, të kemi një energji për të dhënë diçka. Duhet të bëjmë interesant dhe kjo fjalë që ne do të themi, kjo informacion që do të bëjmë, do t'i çuditë ata dhe do i bëjë që të kthejnë vëmendjen tek unë. Dhe duke mos patur atë energjinë ose atë ndjenjën e ekstravertit për të nxjerrë jashtë ato që ne duam tek shoqëria, e tham edhe një herë, më mirë ndihemi brenda në shtëpi dhe nuk kemi kokçarje dhe kjo na bën akoma dhe më të vetmuar sepse nuk përpiqemi të dalim jashtë dhe të hymë në atë grup shoqëror që thamë. Natyrisht është dikush që thotë, po mua nuk më pëlqen të ribërna në shpi, unë dua të dalë, unë nuk ndjem vetë vetje, nuk gjendem në reati kur jam brenda në shpi. Dakord, po ju nuk ndodheni mirë dhe kur jeni atje jashtë në shoqëri mes shokësh dhe shoqesh. Por kjo është jeta, kjo është realitet. Ju s'doni t'jeni as brenda, as jashtë. Natyrisht që ne e respektojmë dhe e pranojmë veten tonë ashtu si që jemi dhe duhet të dalim atje jashtë, të jemi ekstrovert, të japim ato energji që thamë pak më para, të bëhemi interesant, por duhet të patur kujdes që kjo energji që kemi të mos ta harxojmë shpejt e shpejt dhe pastaj të ngelemi të hutuar, të frustruar, se nuk kemi gjë për të thënë, pra duhet bërë një racionalizim i duhur i energjive tona kur dalim atje jashtë dhe të mendojmë se çfarë do të themi. Nëse për momentin nuk kam kultivuar atë energjinë e brendshme që dua të kem kur të jem atje jashtë, kjo do më bëj që të ndihem keq. Por sigurisht
Kjo energji të bën të ndihesh keq dhe kur je brenda në shtëpi, sepse të duhet një energji që të të lëviz dhe të dalësh jashtë. Kam patur rastin e tre djemve, po them në një kohë jo të gjatë, brenda 6 muajsh, të cilët janë në një moshë madhore, flas nga mosha 25 deri në 32-33, të cilët pasi vinë nga puna, kryen atë punë, nuk dalin më nga shtëpia. Ulen përpara kompjuterit apo televizorit dhe rrin aty pa krijuar shoqëri. Shqetësim për të vajtur te psikologu u bën prindrit e tyre, të cilët kërkojnë që fëmijët e tyre të dalin jashtë, jo vetëm të njihen me vajza apo të krijojnë familjen e tyre, por të dalin nga shtëpia, të dalin nga shtëpia, sepse ata dalin vetëm për 8 orë, për 8 orë, dhe kjo i krijon një stres të jashtëzakonshme. Jo vetëm atyre, djemëve të rinj, se ka dhe vajza, mora djemë, sepse me këta kam patur të bëj, por dhe prindërve u krijoni një stres të jashtëzakonshëm, duke ju parë për ditë në të njëjtat situatë, në të njëjtin vend, përpara televizorit, përpara kompjuterit, përpara celularit, duke mos bërë asgjë. Por kjo vetmi mund të ketë të gjitha ato që unë përshkrova më lart. Dhe për këtë duhet ajo energji që tha. Pra ne jemi detyruar të pranojmë faktet ashtu siç janë. Dhe këto fakte nuk erdhën se u zhvilluan tani, që të rinjt arritën 25 apo 30 apo 35 vjeç. Ato ka nisur që më herët, që në adoleshencë, kur fëmijët nuk i kanë lënë prindrit të dalin jashtë, të shoqërohen, të merren me shok, me shoqe, të bisedojnë, dhe u duket çudi që i kanë presuar gjatë gjithë kohës, shiko shkollën, shiko diplomën, shiko masterin, doktoraturën, dhe më në fund ai ndodhet atje. Ku ata i kanë dashur gjithë jetën, si për divanit, apo si për koltukut, me një celular në dorë të vetmuar, por duhet patur parasysh që ky është një realitet dhe ne duhet ta pranojmë këtë realitet dhe nuk është ndonjë gjë më e madhe që jemi të vetmuar, por duhet të fillojmë dalë nga dalë, të dalim nga ky rreth, nuk po them batak, nga ky rreth vicioz që jemi futur dhe të dalim atje jashtë me pak guxim, njëherë duke ndenjur pak minuta, një duke ndonjë gjysmore apo një orë me të tjerë dhe duke përgatitur që unë mirë keq do të them diçka. Jo të gjithë janë të shkathë dhe të zgjuar ose gojtar në të folur kur janë në shoqëri dhe kanë diçka interesante për treguar, sepse shoqëria në të cilës ndodhen zakonisht nuk janë të prirur për atë prirje që ke ti, nuk janë të prirur që ti të tregosh për një libër që ke lexuar apo një film që ke parë. Por ata kanë hobet e tjera, ata mund të meren me të flasin pa pushim për futbolin, ata mund të flasin me orë të tëra për këngëtarët, ata mund të flasin me orë të tëra për biznesin, për modën, mund të flasin për rrobat, për gjitha këto, dhe ti ndihesh vetëm. Pra, çfarë duhet bërë? Duhet të kërkoni një grup shoqëror apo shokësh apo shoqesh, të cilat u plotësojnë këto interesa. Dhe që të keni këto interesa, duhet të dilni atje jashtë. Mos rini brenda në shtëpi. Miqtë mi, këto doja të ndaja në këtë video. Nëse u pëlqeu, mund ta shpërndani, mund të bëni subscribe në kanalin tim për të parë videot e reja që unë hedh aty. Deri në videon tjetër, miru takofshi.